Thot një pyetje, selam aleikum, u gjendëruar, deshta me pyetje, a më lejohet me prej kurban për fëmijën të posalindur nëse unë nuk kam prej për vete? Po, lejohet një gjë e tillë nëse Allahu të ke bagatu me dhe një fëmijë. Nëse është djalë edhe ki mundësit materiale të mira, atëherë duhesh të prejsh dy kurbana për djalë. Nëse është vajzë, e prej në thejnë një kurban. Nëse nuk e ki kushtet e mira, ekonomike, mjafton edhe një kurban qofë për djallë apo për vajzë. Po nëse ti nuk e prej kurban për veti, ti nuk e ki obligim të prejsh kurban për veti që kinin, po baba e ka përgjësi. Baba e ka përgjësi në dhej, baba ka përgjësi në e fmive për shumë sene, për kurbanin, për edukimin, për besimin, për sjedhen, për namazin, për kretë të gjatë i ka në amanet. Andaj, këtë përgjësi nuk e kiti, prindive, ti ta shki përgjësi për fëmijën tanë. Për fëmijën tanë. Edhe nëse prejnë ti kurban për vetën tane, kur ki linë, pse baba nuk të ka prej, obligim se ki, ti mund të prejsh, mi po nuk ki obligim. Nuk kumpton se kjo tash e largon atë përgjësinë e babës. Që thotë, te e the kurban, e prejnë, edhe shpresojmë që Allahu ta pranon këtë kurban, i fton familjen, miqasien, rrethin, farefisin, disa të varfër, edhe e hani këtë kurban bashkarisht. Edhe këta, kjo bëhet si shenjë mirënjohje, dhe Allahu xhaleshanu o Zot, më ke bekatuar me fëmijë. Nuk di si të falendroj tyje, ja andaj kam thënë kurban. Dede e gjakit ka qenë forma më e denjë për ta manifestu mirënjohjen, falendrimin, shukrin Allahut që ka begatu me këtë nimet që është nimeti i fëmijës. Allah e di më së miri.